Qofse një administrat bashkiake kanë dëshmërinë, seriozitetin dhe idetë e duhura, unë besoj që ka shumë vend për përmirësuar jetën në qytet. Po ngul këm këtu. Një transport publik cilësor, që është i shpejt, që është i rehatshëm, që të çon në punë madje më shpejt edhe se makina, do ta shfrynte mjaft trafikun e qytetit. Po ashtu këmbësorizimi, shumë qytetar Tiranës e përdorin makina dhe për distanca të shkurta, sepse në rrugët tona thjesht nuk ka trotuar. Të çosh fëmijët në shkollë, siç e bëj unë, gjysmën e rrugës do ecësh krahas makinave. Pra një pjesë e qytetarëve janë detyruar ta përdorin makinën nga frika se mos po ecën në këmbë, do të shtyp makina tjetër. Në këtë sens, edhe zgjerimi i trotuarëve, edhe si thua, rikuperimi i hapësirës publike do të nxiste udhëtimin në këmbë në distancat pranueshme, e kësaj do të reduktonte trafikun, duke reduktuar trafikun edhe reduktojmë dotjen. Në Tiranë vdesin 3000 vet çdo vit prej smundjeve që kanë të bëjnë lidhen me cilësinë e ajrit, me ndotin e ajrit. I thon 3000 vjet të gjitha moshave që shkojnë dëm, pse? Për shkak të ndërtimeve pa kriter dhe për shkak të një trafiku që është katastrofik. Mirë, po ai qytetar që thotë që unë nuk dua të përdor transportin publik, dua të përdor makinën, por ajo që mua më shqetëson në Tiranë është mungesa e hapësirave për të parkuar. Okej. Okay. Tani, rruga është e gjithëve. Rregull? Edhe rruga duhet përdorur me sa më racionalitet, edhe me sa më shumë barazi. Dikush mund të thotë, unë dua gjithë rrugën për vete të bëj gara makinash. Gjithë ju tjerët futur një aty në një zgëq edhe ziun me njëri tjetrin. Në këtë kuptim, ne kemi detyrën që t'japim përparësi transportit publik. Nga ana tjetër, për çështjen e parkimeve mund ndërtohen, le të themi godinat veçanta, aty ku është mundësia, edhe të përdoren si parkingje publike. Mundet që lejet e ndërtimit kur jepen, të jepen me kushte ku le të themi ndërtuesi të ndërtojë më shumë kate parkim nën toksor. Po ashtu mund të riorganizohet ndarja në katër zona e qytetit për parkimin, në mënyrë që t'i jepet përparësi parkimit të banorëve të lagjes, jo çereku i qytetit të parkon në të njëjtin vend. Të gjitha këto janë mënyra që do ta shironin edhe trafikun, edhe problemin e parkimit. Gjithsesi, un kam një ide zhvillimore që nuk lidhet shumë me çdo njeri një makinë, e një makinë sa më të madhe, edhe me atë makinë zë katër vende parkimi, sepse ne kemi nevojë dhe për trotuar, dhe për biçikleta, edhe për këmbësor, edhe për terrene lojrash. Nuk mund ta kthejmë Tiranën në një parkim të madh ku askush nuk bën të asgjë përveç të lirë makinën. Mirë, për kostot bileta do jetë 400 lekë? Po, 40 lekë. Jo, ne kemi këtë ide. Bileta do jetë 40 lekë për një pjesë konsiderueshme të udhëtarëve. Por ama, kategoritë veçanta si pensionistët, papunët, marrësit e ndihmës ekonomike, studentët, për këta do të udhëtojnë falas. Okay. Madje kemi një ide që një ditë në javë, siç ndodh në disa vende të Evropës, ne të eksperimentojmë me transportin falas, po një ditë në javë. Për të gjithë. Për të gjithë, për të nxitur pikërisht këtë, domethënë, përdorimin e transportit publik. Të gjitha këto janë të realizueshme, ekzistojnë fondet. Në qoftë se, si thua, ata që janë kryet bashkisë, e para nuk vjedhin, nuk shpërdorojnë dhe mendojnë politika zhvillimore të tilla që do ta frymzonin, do jepnin frymë le të themi ekonomisë qytetit.